shihet videoja nga kanali zyrtar i Top Channel i Prime-it të shkuar kur bë bujë e gjithë historia e Luizit. Tronditet mbar opinioni publik se përse videoja është fshirë nga kanali zyrtar në YouTube. Ajo çfarë ishte për tu parë e për tu dëgjuar u pa dhe u dëgjua. Për fakti se fansa të revoltuar të Luiz Ejlli nuk e kuptojnë arsyen përse ata e kanë fshirë këtë video. Çfarë ka aty që nuk duhej parë më tepër? Ndërkohë të gjithë janë të mërzitur.